Signor Primo Ministro, Sua Eccellenza, autorità, gentili ospiti, autoritetet në ruart of tuar, në emër të Guardia di Finanza, si dhe në emër në tim personal, dëshiroj para si gjithash t'ju përshëndes përzemërsisht, si edhe t'ju shpreh mirënjohjen më të thellë për mikpritjen e ngrohtë që më është rezervuar, si dhe për dhënien e medaljes prestigjioze të Yllit të Madh të mirënjohjes publike. Në cilësin e komandantit të përgjithshëm do ta mbaj me të gjitha nderet që i përket. Pra në cilësinë e komandantit të përgjithshëm e mbi të gjitha si një shtetas italian, është për mua një nder i madh të marr nga Zoti Kryeministër Edi Rama, të cilin e falenderoj për vëmendjen që më kushtoi këtë medalje të rëndësishme. Që sikurse thash do ta mbaj me krenari dhe me gjithë respektin që ajo meriton. La cerimonia odierna. Ceremonia e sotme me rastin e 25 të krijimit të njësisë së kufirit detar, përveç se dëshmi e bashkëpunimit dhe miqësisë mes Guardia di Finanzës dhe forcave të policisë shqiptare, është për mua një mundësi për të përsëritur dhe për të konfirmuar angazhimin e agentëve të Guardia di Finanzës në veprimtaritë e përbashkëta me autoritetet vendore. Guardia di Finanza ka qenë gjithmonë pranë popullit shqiptar dhe këtë e dëshmon edhe bashkëpunimi gjithmonë në rritje me institucionet përkatëse. Është viti 1997, pari plan veprimi i cili parashikonte pranin e përhershme në territor të 46 ushtarakve të angazhuar në njësin qendrore me selin Tiran. Bëhet fjalë për misionin më të gjatë në historinë e Guardia di Finanzës, një mision që me kalimin e kohës e zgjeroj i planin e ti të veprimi. Në fakt, me kalimin e viteve, krahas të vitjes e personelit është realizuar një veprimtarim bikqyrse nga aeri në përmjet përdorimit të mjeteve të përparuare aerore. Një sinergji kjo që ka bërë të mundur arritjen e rezultateve shumë të larta në luftën kundër trafiku të lëndve narkotike, në rrugë detare, kundër kontrabandës së cigareve dhe të emigracionit klandestin. Përvoja pozitive e misionit ka bërë të mundur përmirësimin e teknikave dhe rritjen e aftësive si në aspektin e përgatitjes fizike, ashtu dhe në atë operative. Një hap vendimtar ky për shtrirjen e veprimtarisë së Guardia di Finanza për te i kufive ndërkombëtar. Ligjvënësi italian, duke njohur rolin e Guardia di Finanzas në këtë sektor, ka dashur në fakt i atribuoj administratës tonë të drejtën për të promovuar dhe për të vënë në jetë në bashkëpunim me organizma të huaj forma efikase të bashkëpunimit operativ. Ushtrimi një të drejtës të tillë ka bërë të mundur ndër vite në nënshkrimin e një sër marrëveshjesh bashkëpunimi me administratat kryesore homologe në nivel botror, të cilat së shpejti do të bashkohen edhe shumë administratat të tjera me cilat jemi duke përmbyllë fazën e negociatave. Memorandumet janë pjesë e një veprimtarie më të gjerë të pranisonë në kuadrin ndërkombëtar. Krahas misioneve në Shqipëri, në Libi dhe në Malin e Zi, në fakt, Guardia di Finanza ka krijuar një rrjet të saj ekspertësh ekonomiko-financiar pranë selive kryesore diplomatike, si edhe oficerë ndërlidhës me administratat kompetente në fushat me interes, si në rrafshin ndërkombëtar ashtu dhe atë evropian. Më lejoni që të përfundoj fjalën time duke shprehur edhe një herë si në emrin tim ashtu edhe të Guardia di Finanzës djenjat e mirënjohjes me shpresën që në të ardhmen të dakursoj mënyra të tjera për forcimin e marrëdhënieve të shkëlqyera që ekzistojnë tashmë. Ju faleminderit zoti kryeminist, ju faleminderit shumë.